deputet ku vendit, kabinetit qeveris, ligji për plotësim ndryshim të ligjit për tatimin e të ordrat personale, kërkon në nenin e parë që të fshihet në tërsi neni 20. Çështja është që ky ndryshim i kërkuar është i lidhur me heqjen e tatimit në burim tek ligji për tatimin në korporata, por se këtu mbetet pyetja pse vendosën atë në vitin 2015. Neni 31, i cili kërkohet që të hiqet tek projekt ligji për plotësim ndryshim të ligjit për tatimin e të ordrat e korporatave, thuhet që po ashtu duhet të fshihet, neni 31, edhe pse të gjithë e kanë ditur që kjo mas jo vetëm nuk mund të aplikohet, për është dhe gabuar, kështu si është paraqitur. Tash ish partia që ka qenë në qeverisje nga pozita e opozitës, po e korekton vetë vetën dhe po e heqë këtë kërkes, e cila në mos të madhe është kërkuar që të hiqet nga recikluesit e veçanërisht nga ata të ambalazhit të prodhimeve. Sepse në fund të procesit rezultonte që tatohej fermeri ose prodhuesi, tatohej ambalazhuesi, tatohej transportuesi dhe në fund çmimi i një prodhimi vendor rritej në mënyrë artificiale. Qysh në fillim është ditur që tatimi në burim kur bëhet fjalë për prodhimin vendas nuk mund të vendoset tek secili subjekt që kryen një pjesë procesit sepse në fund i ngarkohet çmimit. Edhe pse prodhimi i ka disa cikle derisa del në treg, e ne dim që këto cikle i kryejnë personat fizik apo kompanitë caktuara, ama në fund mbetet i njëjti produkt, produkti nuk rritet rrugës. Si shembull praktik ta zëm, perimet ose vezët nuk mund të shiten pa një ambalazh, pa një kuti kartoni. Nëse tatojmë në burim edhe atë që i prodhon, edhe atë që sjell plehun kimik, edhe ujitjen, edhe në fund atë që shet ambalazhe, perimet ose vezët ose do të shiten nën kosto, pra pa fitim, ose do të kenë çmim tepër të lartë në atë krahasim me importin dhe nuk do të jenë konkurruese në treg. Sa i përket projekt ligjit për tatimin e të ordrave të korporatave, propozohet ndryshimi i cili ja heq tatimin prej 5% kompanive private për sigurime. Me cilin argumentim hiqet ky 5% që ne nuk e dimë. Këto kompani nuk vuajnë nga mungesa e fitimit, përkundrazi. Në një vend si Kosova, ku ka mungesë të fondit publik të sigurimeve të qofshin ato të jetës ose të shëndetit, këto janë fituesit kryesor në treg. Ndërkaq te ligji për plotësim ndryshim të ligjit të tatimit mbi vlerën e shtuar, këtu është interesant që nuk kuptohet qartë se cila është vështirësia e kompanive të udhëtimit në përllogaritjen e TVSH-s së zbritshme, por duket qartë që është kërkesë e atyre kompanive. Ne si lëvizje vetëvendosje angazhohemi për një politikë fiskale tjetër fare, për një sistem tjetër fare tatimor, prandaj edhe nuk mund ta mbështesim këto projekt ligje. Milioni të them që pas shpalljes pavarësisë Kosovës, qeveria aso kohe i pa të bërë tri gjëra në ekonominë e Kosovës. Së pari e zvogloi tatimin fitimin të ardhura prej 20% në 10%, krahasuar me vitin 2007, ndërkaq investimet e huaja direkte u përgjysmuan, pavarësisht se u zvoglua tatimin në korporata, edhe në të ardhura. Së dyti, ajo qeveria e pa të zgjeruar privatizimin e ndërmarrëve shoqërore edhe me privatizimin e ndërmarrëve publike, dhe kjo jo nga ndonjë farë për llogaritje ekonomike, përkundrazi nga një verbri ideologjike. Dhe së treti, buxhetin e shpenzojnë asfalt autostradash, ku çmimi ishte sa trefishi i çmimit të tregut,
e me kontrata që s'u bën publike asnjëherë. Si pasoj e këtyre tri gjërave, pra përgjysmimit të tatimit, shpenzimit për asfalt dhe zgjerimit të privatizimit të rëndërmorë publike, kishim tri pasoja. Së pari, deficiti tregtar u shtua, së dyti u rrit korrupsioni dhe së treti u shtua edhe numri i azilkërkuesve nga Kosova për në Bashkimin Evropian. Tatimin e të ardhurat e korporatave që ne kemi sot 10% e trashëgojmë nga 1 janari vitit 2009. Atëherë patrën nga 20% në 10%. Kjo e shënon të fundin e besimit në ndërmarrjet e vogla dhe të mesme dhe fillimin e thirrjes dëshpëruese për investimet huaja të korporatave. Mirë po, gjithë e dim se ajo që ka fituam është në njërën anë Bektelenka, në anën tjetër Limak Çalik. Në fakt, ne humbëm shumë e ishin ata që fituan e po vazhdojnë të fitojnë. As njëra prej këtyre që u trashëguan nga qeveria e parë pas shpallës së pavarësisë, nuk u kontestua nga qeverit e më vonshme, nuk u hetua e nuk u shqyrtua, por u vazhdua mbi ndërtimi në bazën e njëjtë. Tash me orientimin e njëjtë nuk mund presim rezultate tjera, por veç se edhe ma shumë gjërat njëjtja. Edhe kjo qeveri aktuale nuk ndodhe të regjistri zhvillimit ekonomik, por të regjistri kontabilitetit financiar. Tja marrësh 2.5 miliard euro bugjeteve të shtetit, e tja bartësh korporatës Bektelenka dhe ta shënosh si rritje të bruto produktit vendor, si shpenzim kapital, kjo nuk paraqet zhvillim, por kontabilitet. €3 milion matematikisht janë shumë më tepër se sa 30 euro. Por pa dyshim që shumë fish më tepër i dhem një biznesit vogël kur ja merë 30 euro taks atatim a gjob, se sa kur një korporate miliard që ja merë 30 milion euro. Prandaj ne besojmë që tatimi i përshkallëzuar, jo që fare kemi në esot këtu, është i domosdoshëm. Tatimi i ultë nuk i rriti investimet ashtu që shbesuan qeveritë ndryshme. Fituesi i çmimit Nobel për ekonominë vitin 2001, Joseph Stiglitz, me të drejtë thoshte para disa viteve se ajo që ka pëndalë investimet si në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ashtu dhe në Evropë, është mungesa e kërkesës, jo tatimet e larta. Në fakt, duke ditur se shumica investimeve financohen me borx dhe se pagesat e interesit kanë taksa më të ulta, ndikimi i tatimit në korporata ka ndikim të vogël në investime. Faleminderit.